Dina, po, dina, dina, dita e Anamur, ja kam mjekë me thonë, që ta mos kema. Pyet të kjo, të që dhe fatë, që dhe përgjigjen. Jo pyetje. Për jam ku jemi, unë bëj vullë, të taq. Ju po vjen më mirë. Unë mos ta bin përgjigjen e tyre, jo vetëm që ka të gazetarë studio miqi e tipe 4-5 që bën luftë, se ma ka thënë. Nuk ka çfarë, vetëm sepse unë japim muzion. Çfarë? Jepet një mundësi. Ora, transmetim mund të trosh. Gazetarët në studio, më kanë thënë më shumë se një herë. Jeni ju 4-5 vjet që bëni betë aty, sekretari nuk po bën. Po më. Po, kjo është vërtetë. I ke pse deni ti etik, prandaj mirë. Ju më atë ndryshuar. Jo, çfarë gjëra unë them. Para vullës nuk e ke thënë, para të marrë. Sa gjëra edhe e prap vullës. Po ti pyeta për gjë tjetër. Çfarë të kanë thënë deputetët kur i ke thënë që pse se bër, pse se votuar? Po kam thënë publikisht që kam bërë këtë. Jo, çfarë të thënë deputetët? E kam thënë publikisht. Çfarë ti dëgjua? Po jo, jo, po kam thënë atë. Po gjëra marrëse duket, a zoti kundërsi. E kam thënë atë kohë, se kam thënë sot. Pra po atë kohë, atë kohë. Me që ti sekretar. E kam thënë në televizion që nuk ja ke thënë këto gjë. E kam thënë publikisht, publikisht more. Por ti ke thënë se më mua bashkë. Publikisht do të çaj të bash. Ore ne atë më lër atë, unë po them tjetër tani, po të shikoj që thua Basha është përgjegjës për këto. Jo, është duhet të jetë. Kam është jo, kryetar partie që erdhëm këtu. Për mua jo. Po, për mua jo. Duhet të dim, po deri të martë si thoshe, se thoshe. Edhe një herë deri të martë. Edhe një herë martë zot. Kurse ajo është pyetje tjetër ndaj gjëra. Ka ndodhur një gjë këtu, ka shi vendim gjyqi apo se ke marrë vesh akoma? Është reflektim i pasmarrjes së ulës nga Partia Demokratike zot Shulo. Po se ke marrë vesh vendim apeli këtu. Jo, jo, jeni te paneli i debatit, ka një vendimarrje për vullën dhe vetëm vendim nga gjykata. Ka një reflektim pas kësaj vendimarrje. Ka një vendim nga gjykata që është bërë lajm në gjyqi. Ka një reflektim. Se po do të vesh akoma aty ti një fesë, po se marrë vesh akoma. Iku vula, mbaroj. Po, tani që iku vula, ju vazhdoni të jeni me mirë, prandaj. U patjetër të bindë kam pas. Ky ishte ky tani që bën mua kështu, që se diu vulën ky më thoshte ta marrim ne. Të bindë kam pas. Ne demokratë të bindë, unë të bindë kam pas. E drejta sipas protokollit ashtu do duhet të ishte. Po, unë nuk e gjykoj më dot. Jo, jo, do nuk ka. Kam informacion. Kurse ju jeni mbi gjykata, ti ju gjykohet të bëni në shtëpi. Unë jam ne, unë jam gazetar vetë. Ju jeni ne, unë të shpjegoj se ka mbaruar ose e ka mbaruar. Jo, po ti ne ka. Ishte defensive vendimarrja për vullën. Zoti Kulluri, më thoni, iden për një subjekt të ri politik, pa, për drejtimin kolegjial, e keni ripërsëritur pas vendimarrjes për vullën? E kam thënë publikisht, e kam thënë publikisht tani po flas për strukturat tuaja, se keni pasur një mbledhje të gjatë. Në mbledhje gjatë të pas, në dyta nuk kam qenë, u kam thënë që do të marrim vendim të pjekur, të shohim çfarë është bërë keq, çfarë është bërë mirë. Unë nuk mendoj që është bërë çdo gjë mirë, siç nuk mendoj që është bërë çdo gjë keq. Për shembull, të themi që Lulzim Basha kishte gabim për listat e hapura? Jo. Qëndrimi i durr për votën e emigrantëve, qëndrimi i durr për amnistinë, qëndrimi i durr që nuk ul me Partinë Socialiste. Patjetër, programi është i mirë, por ta them Basha ka një rol aty. Nuk po them të dalë jashtë, po them është aty, është pjesë nuk mendoj se silenci është votues, është njëri që ka mbështetëse vet brenda partisë dhe brenda elektoratit të djathtë. Patjetër që do të jetë padyshim pjesë e kryesisë partisë, nëse grupin sekretar me një rol të rëndësishëm. Por jo kryetar dhe jo drejtues. Për mendimin tim, duhet një drejtim kolegjal. Nuk shoh sot brenda këtij grupimi një njeri të gatshëm për kryetar partie. Opinioni im, mbase këta që do mlidhemi të gjithë bashkë, vendosin shumë mirë, Lulzim Basha kryetar apo ku do diun Lenci apo Bledi, unë do jem aty, do marr vendimet e mia. Cila ishte kundërpërgjigje ose feedbacku që morët pasi e propozuat këtë pas vendimarrjes për vulën? Kishit një përgjigje, një reagim nga zoti Basha apo kolegët tuaj? I hapur ka qenë diskutimi, në të dyja mbledhjet nuk ka i përfundim akoma. Biles fryma përgjithshme është që rekursi duhet bërë sepse duhet bërë masë si mundësi që t'i jep ligji, por në thelbi rekursi nuk ka një kuptim. Për mua, sepse nuk është ndonjë vendimarrje tjetër nga apeli. Ti e mua nuk e bëj fare. Më që po më pyet mua. Dhe e dyta u kam thënë një gjë në kryesisë, se po e them këtu me që ajo ne ka qep çka kam thënë aty brenda. Kjo nuk është një parti politike, do të jetë një grup njerëzish që kanë ide të përafërta që duhet strukturojnë një gjë.